Të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor tashmë kanë nisur vaksinimin e kategorive më të rrezikuara të popullsisë, por Kosova bën përjashtim. Vendi me rreth 1.8 milion banorë nuk ka arritur të sigurojë asnjë dozë të vetme të vaksinës kundër COVID-19. Ministria e Shëndetësisë duket e paqartë mbi këtë proces, edhe pse deklaron se çdo gjë po shkon sipas planit. Angazhimi ynë është maksimal për sigurimin e vaksinës COVID-19 në sasi të mjaftueshme për 75% të popullatës sonë. Pres që sipas planit për vaksinim anti-COVID të hartuar nga instituti të zbatohen nga të gjitha nivelet e përkujdese shëndetësore duke filluar nga ajo primare. Ndërkohë, Shoqata e Pacientëve të Kosovës akuzon Ministrinë e Shëndetësisë për mungesë transparence. Ne vazhdimisht kemi pas premtime se do të vinë këtë data, po në një tjetër dhe do të vinë këtë dozë ose këtë tjetra, mirë po ende nuk kemi pa qartë se kush është, si me thonë, furnizusi me vaksina, cili modeli vaksine, cila do tjetë sasia, cila do tjetë data asakt, kur ato vaksina do tjetë vinë Kosovë. E ndërsa COVAX ka nisur shpërndarjen e kontingjenteve të para në vendet e varfra, Kosova është ende në pritje të mbi 100.000 dozave.